Nëpërmjet provave, në shumë raste, pamfleti ka vërtetuar se krerët e ish pushtetit të PD-s dhe pushtetit aktual të PS-s janë të lidhur bashkë në interesa nëpërmjet pazareve për zhvatjen dhe ndarjen e fondeve e pasurive shtetërore me ankande e tender. Një lidhje e tillë është forcuar e po zgjerohet me Sendrim Meksit, pronari MCNTV, djali ish kryeministrit të piramidave Aleksandër Meksi, Olsi Ramës vllajt, kryeministrit të socialistëve të sotshëm dhe ndërtuesit Rok Gjoka, Krushki Gazdemit dhe ish financuesi Sali Berishës. Përveç lidhjes në kompaninë FTG SHPK të kasave dhe pajisjeve fiskale, Endri Meksi dhe Rok Gjoka janë bashkuar edhe në tenderët miliona euro, të cilët ministrat dhe drejtorët u japin me urdhër të Bablokut, duke sajuar gara fiktive me klientë të tjerë të tyre. Me 11 shtator 2024, kompania Gjoka Konstruksion SHPK me pronar Rok Gjokon, kompania MC Network SHPK me pronar Endri Meksin, si dhe kompania Intetra Technology Webislim Hismet Leri Anonim Sikreti, filiali kompanisë turke të tunelit Llogaras kanë marrë një tender me vlerë 15 milion euro me TVSH. Tenderin ua ka dhënë autoriteti rrugor, i cili ka njoftuar në buletinin e prokurimeve publike të datës 16 shtator 2024 se këto tre kompani si bashkim operatorësh me ofertë përbashkët janë shpallur fituese të fazës së dytë për ngritjen e qendrës së monitorimit të trafikut rrugor. Fondi limit i këtij tenderi nga autoriteti rrugor dhe Ministria e Infrastrukturës ishte 15.066.335 euro me TVSH, ndërsa Endri Meksi, Rok Gjoka dhe turqit e tunelit Llogaras u shpallën fitues me ofertën 15 milion euro me TVSH ose 66.335 euro më pak. Në këtë tender, sa për numër ofertash përballë djalit Aleksandër Meksit, oligarkut Rok Gjoka e turqve të tunelit Llogaras kanë marrë pjesë fiktivisht kompania Salilari, oligarkut Pollum Salilari dhe kompania Advanced Business Solutions ABS, e lidhur me baxhanakun e kryeministrit Edi Rama, por sipas skenarit qëllimisht nuk kanë paraqitur dokumente të plota. Ky tender u shënua me flamur të kuq pra në shkelje të ligjit sepse është konstatuar gar fiktive me fitues të paracaktuar tre kompani të lidhura në interesa me kryeministrin Edi Rama, duke përdorur si pjesëmarrës formale dy kompani të tjera me pronar të lidhur po me kryeministrin, por edhe për faktin se tenderi është dhënë në vlerën 99.6% të fondit limit.